Amen doni ndonjë herë kjo është gjë e çuditshme që un jam Besen e Daud Hoxhas nga Çamria, një vajzë në TikTok nga Australi me rënje të fortë shqiptar. Kur nuk e njoh historinë e Daud Hoxhas, dëgjoj tani se un do ta shpjegoj pak. Daud Hoxha ishte një trim që u vdes për shpëtimin e Çamrias. Të paktën kështu e di un historinë nga babin im. Daud Hoxha ishte nga Dhrohomia në jug të Paramithi. Dhe më vonë kur greket i bëri të largoheshin nga Çamria, banonte në fshati i Konispol. Gjishinim kishte 6 fëmijë, po vetëm ka 5 këtu, 4 djem dhe 2 vajzë. Nga këta vetëm 3 janë e gjallë akoma. Di Hallet banon në Shqipëri edhe një gjagja është në Itali. Unë nuk e njoh shumë afër për të gjithë historinë e gjishinim. Por gjagjaj im, Ibrahim Hoxha, ka shkruar këtë liber që tregon historinë me thellësi. Këtë është pak vështirë për mua të ledzoj dhe kuptoj se shkruar në Shqip, po me thellësi. Gjagjaj im i dashur ishte një shkrimtar dhe historian që ka shkruar shumë librat për Çamria dhe jugun e Shqipërisë. Unë do bëj një tjetër video për këtë temë. Tani, Daud Hoxha ishte shumë e njohur në Çamria dhe kishte lidhjet politikë, se ai luftonte për të mbrojtur Çamria nga gjërat e keqja që ndodhin nga greket. Njerëzit nga Çamria u detyruan të largoheshin nga shtëpi e tyre dhe shumë njerëz u vra në këtë kohë. Sepse Daud ishte i njohur si aktivist për Çamria, ai u bë një objektiv i lehtë. Dhe në 1940 u vra në një mënyrë shumë barbar. U prej kokën të provuar që ai u vdek edhe i la trupin në Shqipëri edhe mori kokën në Greqi. U lë gjishja im, Adile Hoxha, e ve me 5 fëmijë. Në këtë kohë, Itali fajeson një Greqi për vrasin e Daud dhe u bë një shkak për luftës Greki dhe Itali. Me një herë pas vdikjen e gjishinim Daud Hoxhas, luftës Italo-Greq u filloi. Kjo është një histori shumë e shkurtër e Daud Hoxhas e Çamrias. Kur të pëlqente këtë, më lë një koment poshtë dhe mos haroj të më ndjek këtu në TikTok për më shumë se këtë content në Shqip.